Nëntori i pavarësisë së Shqipërisë, realisht na bëri që sonte në emisionin Rrëfime, të ftoi një antare të familjes së vëllezërve dëshmor, Bajram e Gursel Sulejmani. Unë jam Liriona Sulejmani, një vajzë e cila me priardje vinë nga fshati Sodovin e Vitis. Gjithë përmendshin mamin, babin, edhe një ditë e pyta mamin si fëmijë shumë e vogël. Pse unë se kom babin? Po kjo është fatja që e du mas shumë të se vrejet që duke busqish edhe besoj për vreni që mjaftu shumë i kom gja me ngjyra. Pra. Jonë dhe si babi. Fjat me aq dashni, me ndjenjat ma pozitive që mundeni me i pa një kosisht të një ftyr e një njëri jo isheni, mundeni me i pa të mami jam kur folj për babin edhe për periudën kur janë njoftum. Ke kalu në shumë vështërsi, që ta dinë edhe të shikueset edhe ata që kanë me ndjek emisionen, që dere sot ku jetash, si Lirion, është që ke kalu shumë gjatë jetës tënde, edhe pse je shumë në moshë të re. Unë shkollën e mesme e kom përfundu në shkollën Prenk Jakova në Prishtinë. Po aty punoj sot, si mësim dhënëse. Isha në skenë me muzikantat më të mirë të këti vendi, edhe shkova për me ju dhuru muzikë bashkë vendasëve të mi. Edhe aty mu prej busqeshja. Thash, bashkë nesëra, tha po, thash, drejtoresh, a ekziston mundësia, mos më ardhë nesër, edhe po që diçka jo me shqetësume, tha, pse Liriona nëse mundë me të pytë, thash po drejtoresh, thash bashkë nesër e kom për vjetorin e babit.